Prej Shkupi, kena ardhë me të vizitu veç për qef. Po të një më te? A jeni Veç bashkë? për qef, kena ardhë prej Shkupi. Cilit vend Veç Shkupi për- më bosh? Na jena bash Shkupit, Botelit. Botelit. Qysh më Allah këtë farë mjekë në këtë farë rrezikin jo, apo Allah qysh më e sa me Po rreziku. qefi kush ka mos të qanë. A për she qefi shka është Lazillaki, pi Shkupit janë orë. Rrënëk. Dur me kontora vina na, për qef. Në për shije, në për bë, e në për lëq, e për sabese, e në për kallamëq. Respekt për ju, më S'ka të nalme, hiç. Rrënushi, babushi, jam jo Inshallah honë veç zemër. hec puna të para. Inshallah ky vit tjetër që po na vjen, na vjen halem më i mirë, e bëhum sa më shumë bashkë. Edhe pse s'po mungoni. Hajde të kënoqen. Shumë. Jo, hë zemrën e të fole, po më të tonë më nere edhe më orë, po mos me na vizitu, po më vjen. Unë kënaqësi po më rritet zemra, po, pse mua zemra më rritet, jo trupi, se trupi jam zajm. Ja hë zemrën, të më dha unë gjithë. Jo, po, mos e një minut s'kisha ba. Faleminderit shumë.